Cila është përshqipja ju, a do tjetë Albin Kurti ai cili do të nënshkruaj marrëveshjen finale me Serbinë? Beshoj po. Beshoj po. Do të jeni bindur që Albin Kurti do të jetë nënshkruesi i marrëveshjes? Po, beshoj po. Dhe nuk ka zëra që Kurti për shkak të kaluar se ti, të cilën e ka ndërtu, pikrish mbi këto, duke i sulmu këto kauza, mund të përpiqe të gjej një shteg dalje nga kjo përgjithësi e madhe. Dhe me që vendi në zgjedhje së rrë. Shqam kur të është në kokën e ti kreqesht edhe mundohë në i dhe... Jo, në thash nga informata që i keni edhe takimi, për shtypje që i keni pasë sot me... Informatet e mija janë që këtë përqesht... Se dësoj që në takimi me Kurti sot keni mujtë me vrejt një... Nuk është shtirë me... Jo, është shtirë, se ka elemente që janë pa qarta, është proces, edhe mundut me të thyti qka rrugë, shdo ere, në shdo kohë, edhe 5 minuta para të më edhe mundut me të prish një qka rrugës, procesi nuk është ta që i qartë, i definume, janë disa sfida në këtë proces, në të cilat edhe Kurti, edhe Kosova, fa dhe bashkia ndërkëmtare kanë ende punë për të bërë, po flashtu, edhe përfshirë dhe unë edhe gjithë një tjerë që jemi pjesë këti procesi, po si pas parashikim një apo të të nënshkrujnë.